Dhe ja ku jemi, kjo është kafja. Kjo është kafja Bourbon. Super shi, Mario, që duhet ta provosh, nuk duhet ta mbush, unë kam provuar. Krisa dhe unë e provova. Do të pëlqen shumë. Është shumë e mirë, ka një aromë shumë të mirë, ka një shije dhe është super kremozë. Është fiks ajo kafja ideale, kështu që besoj që të gjithë e dinë që unë nuk e pi kafen. Dhe momentin që neve na u tha që do kemi nesër kafe Bourbone në ditën e fundit të emisionit, edhe unë mendova dhe thash, si do ja bëj? Kështu që provova një kafe dje. E provova një kafe. Edhe hera parë në jetën time që pija një kafe, por kafja Bourbone ishte shumë e mirë, ndaj dhe zgjodha që ta pija se ndryshe nuk do e bëja. Kështu që edhe ne do ta provojmë. Edhe për ne fillestarët e kafeve është shumë e mirë. Që ta shijojmë së bashku dhe me të ftuarit tan. Absolutisht. Dhe kjo do mbetet gjithmonë këtu. Nuk e di, më ka ardhur dita që të kem kafe në studio. Sepse kur merja kafen vet, kur kalonim te këndi tjetër Mario, po. E pija kafen. Tani e kam në tavolinën time. Tashmë mund të pish 2, 3, 4, 5, 20 siç shpinë të ftuarit jon disa javë më parë. Mund të jetë edhe në këtë. Ti që e ke provuar, por unë jam kurioze ta shikoj këtu live kur ti ta pish kafe. Do e pi. Kur ti ta pish. Më beso që do e pi. Edhe mos ta humbas, do thuash pastaj që kam qenë. Të nuk e di ta themin, me kafe Bourbone ndoshta po, por me kafe të tjera nuk besoj që do e gjej veten. Mirë, kalojmë te kalendari i rrit, ne flasim për ngjarje që ka ndodhur me 31 korrikun e disa viteve më parë, disa dekadave më parë ose disa shekujve më parë. E imja ka të bëjë pikërisht me 31 korrikun e 1971-shit, ku astronautët e Apollo 15 u bën të parët që hipën në një transportues hënor. Apollo 15 ishte misioni 9 i ekipazhit të SBA-s në programin Apollo dhe i katërti që ul në hënë. Ndodhi nga 26 korriku ky mision deri më 7 gusht 1971. Ky mision ishte tipit J me një qëndrim më të gjatë në hënë dhe një fokus më të madh në shkencë. Një nga astronautët të njohur që mori pjesë është Buzz Aldrin, i cili ishte pjesë më saktë e misionit Apollo 11 dhe u bë personi i dytë që shkeli në hënë. Po. Gjithashtu, Mario, nuk do jemi shumë larg, do rikthehemi disa vite më parë, në vitin 2006, atëherë ku Fidel Castro ja la pushtetin përkohësisht vëllait të tij Raul Castro. Ai ja la pushtetin vëllait për të nënshtruar një operacion në pjesën e Zorve. Castro kishte krijuar një model unik të komunizmit në Karajibe, ndërsa në vitet e fundit aplikoi pak reforma të tregut të lirë për të shpëtuar revolucionin. Ai shërbeu si kryeministri i Kubës nga 1959 deri në 1976 dhe president më pas deri në vitin 2008, gjatë administratës së tij, Kuba u bë një shtet me qeverisje një partiake. Ai ndroi jetë në nëntor të vitit 2016. Një fakt interesant tjetër për Castron, Kris, ka të bëjë me faktin që ai mbante fjalime shumë të gjata, fjalimet e tij zgjasnin shpeshherë edhe për orë, dhe mbi të gjitha publiku nuk shqetësohej, pasi ai dinte ta bërthente dhe dinte të jepte ato transmetimet e duhura, pasi se një marksist-leninist kishte bindjet e tij dhe ato i transmetonte. Mjaft mirë thonë njerëzit që kanë marrë pjesë dhe dëshmitarët, por edhe ne kemi parë edhe me fjalimet e tij të publikuara në rrjetet sociale, ndaj duhet thënë që ka qenë ekselenc sa i përket këtij drejtimi. Po ashtu do të kalojmë në vitin 2012, ku Michael Phelps theu rekordin e vendosur në vitin 1964 nga Larissa Latina për më shumë medalje të fituara në lojrat olimpike. Michael Phelps për mes arritjeve të tij të jashtëzakonshme në notë, u bë sportisti më i dekoruar në historinë e lojrave olimpike të verës, ai fitoi 28 medalje në total, duke e kthyer kështu në më të suksesshmin dhe të dekoruarin. Në karrierën e tij, notari amerikan ka fituar 23 medalje olimpike verore të lojrave të verës, siç janë duke u transmetuar ekskluzivisht prej disa ditësh në radio televizionin shqiptar dhe ju që keni dëshirë, por ata që janë në sportdashës kanë mundësi që ta ndjekin në RTS Sport dhe RTS 1 të gjithë emisionet e dedikuara dhe të gjithë hapësirat e dedikuara të sportit që është mjaft i dashur. Lojrat olimpike është një nga evenimentet që bën bashkë të gjithë.